deklaratat. Pse, ku i mbështesni ju këtu? Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Visari Ymeri në studion e Ora News deklaroi se samiti i diasporës duhet të ketë vazhdimsi efektive. Do duhet të ishte më mirë strukturuar, do duhet ta kishte, mendoj unë, një, meqenëse është i pari këtij lloji, do duhet të kishte edhe, si të them kështu, vendime të zbatueshme në të ardhmen. Konsideroj që mërgata shqiptare, gjithandaj ku jetojnë shqiptarët, ja është më e bashkuar sa që jemi ne këtu si shtete, dhe ne duhet të marrim shembull se si bashkohen shqiptarët për të mirën e përgjithshme. Marrveshjen e arritur për kodin telefonik Ymeri e cilëson të papranueshme. Para është që ky kod telefonik në fakt nuk po i ndahet Kosovës, ose nuk do të jetë i Kosovës, po i ndahet Kosovës me pëlqimin e Serbisë që i bie që titular pronar i kodit jetë Serbia, dhe Serbia pastaj t'ia jap pëlqimin që këto ta administrojë Kosovë, që është absolutisht e papranueshme për ne. Ne kemi një rezolutë kuvendit ku kërkohet nga qeveria e Republikës Kosovës që në bashkëpunim me qeverinë e Shqipërisë të aplikojnë kodin plus 355. Për vdekjen e Astrid Deharit, kreu i vetëvendosjes tha se kërkohet drejtësi dhe se prokuroria nuk ka prova për vetvrasje. Pra prokuroria deri më 15 nëntor, 3 ditë para nxjerrjes së përfundimit për vetvrasje, nuk ka pasur as vetë qasje në këto prova. Vdekja e një aktivisti politik në Burg është edhe pikpyetje për demokracinë. Visari Ymeri tha se për këtë rast shteti është i angazhuar të fshetë vërtetën dhe kjo tregon se drejtësia është e kapur.